Këtu në qytetin e Prishtinës po mbizotron një atmosferë mjaft festive. E pyetja që do t'ia bëjmë qytetarëve është se si e kanë kaluar vitin 2023 dhe çka presin nga viti 2024. Dhe krejt në fund një urim që ata do t'ia bëjnë edhe shikuesve të Djela Vlen. Si ka qenë viti 2023 për juve? Mirë, okon. Mirë, falënderit. Me fëmijë? Mirë, falënderit. Në vitin 2023 kali? Po. Po, 6 muaj ka. Mashallah. Falënderit. Çka pritni nga viti 2024? Edhe një fëmijë tjetër ajo? Nashta, nuk i dihet, nuk i dihet. Presim mirë, inshallah mirë. Inshallah mirë. Si e festoni zakonisht vitin e ri? Me familje, me familje së bashku. Një urim për vitin e ri që doni më apo? Shpresojmë që do bëhet më mirë se sa që është. Shpresojmë. Si ka qenë viti 2023 për juve? Një vit i mbushur plot, një vit i sukseseve. Çka veçoni diçka për vitin 2023? Fëmijët e mi. U paqen shëndet dhe faleminderit shumë. U rritshëm me këtë mirat. Shumë faleminderit. Çka pret nga viti 2024? Shëndetin, rritjen dhe mbarësinë të gjithëve. Veçanti për gjithë fëmijët dhe presim edhe shpresojmë që të përfundon lufta në Palestinë. Si festoni zakonisht vitin e ri? Një festë si të gjitha të tjerat. Një urim për fund? Paqe, dashuri, mbarësi për gjithë. Shumë mirë. Si e përshkruan me pak fjalë? Shumë suksese. Dyshime në çdo aspekt, tash po presim edhe këta rinia që pëndojnë me livri të këqyrim që pëndohën të ardhmen. Presim që pëndohën. Si e festoni zakonisht vitin e ri? Me familje, zakonisht komplet familja, mbledhemi në një vend dhe festojmë. E çka pret nga viti 2024? Diçka që s'ju ka ndodhur vitin 2023? Por çka presim vetë shnet me pas tjerat vin ndërku. Një urim për vitin e ri që don me e bë? Lutë shqiptarët të gjithë së bashku unitet për mes për para. Vetë a vetë s'pujna me bë kur gjë. Si ka qenë viti 2023 për juve? Katastrof. Sa? S'ka pështojnë time të qmimeve pa punësi për njerës edhe pëse unë vetë punoj. Pa punësi sashtë? Vetë sot për pa punësi së në angojme? Nuk ka a pa punësi. Unë e shofë vetëm të nanë konkurs, kër një konkurs dhe në përpunë ofër 100 vetë aplikojnë. Në më dhonë... A, mos interesem për punësem, po me ndonë? Se pun ka sa dushur, me ndoj onë. Pun ka, po edhe pagesa nuk ka dhe njerëzit po ka pun, nështë për gastronomi e për kësi po, mu mundet me po, sa për tjera puna, pak problem. Si e festoni vitin e Rio? Në gjinë në ngusht familjar, si qdo qytetari Prishtinës, dhe besoj se ky vit që vjen do të sjellë shumë a shumë të mira, po arspari shëndetin e gjithve, edhe mandej shpresojmë se do të rritën rrogat. A me ndonë që vitin 2024 do të rritën rrogat edhe këto dëshirat të ju plëcuen qytetarve? Mes me besu që ata s'kishë mujtë as me jetu, as me egzistu. Kështë që shpresojmë se do të fillon me ngritjet pagave, pasi se gjithar ti kur ka jetë shumë me qmime. Kjo është dëshira juve për 2024? Jo, i dëshira me është me pas familjen shumë asë shëndosh, vetën, familjen dhe gjithë tjerë. E dëshira tjera më ndi vinë me uri standartet e me qytetarët. Një urim për vitin e ri që doni me e bo? I dua gjithë shqiptarë ku janë dhe egzistojnë. Ja uroj gjithat mirat edhe mas te për mi shëndetin. Si ka qenë viti 2023 për ju? Ka ups and downs. Sa? Paj, si që ka. Si qdo vetë tjetër? Si qdo vetë tjetër. E nga viti 2024, që ka presne? Si gjithë kush, më të mira. Si e festoni zakonisht vitin e ri? Në familje. Me tofër me të mi. Një urim për fond për shikuesin dhe që në ndjekin? Gjithë të mirat, uroj që mas para ju rejtja le të largohet, ka tjera të bimë propa, dhe sa ma pozitiv me qenë. Si ka qenë viti 2023 për juve? Shumë i mirë, fenomenal. Qka veçon mësë shumë të diqka për viti 2023? Po shpesojmë që bëmat ma mirë, që kaqë. Si e festoni zakonisht vitin e ri? Vitin e ri si zakonisht.
normal. Lidhen e gjithë familja. Si ditë tjera, po, gjithë familja. Një urim për fund? Urim e këtë shqiptare viteri dhe festat e fund vitet. Si ka qenë viti 2023 për juve? Viti 2023 do nuk të daroj kur, vërtet kom kërru te për mirë, kom pushu në tri vendën e në pushimore në deti, por nuk ka qenë viti veçantë. E qka veçanë më së shumë te? Uno? Qka veçanë? Një është qashtë e që kom pushu në te për mirë, kom qenë dyherë në Greqi me Halkidiki, njëherë në Altali, kështu që kom kalu një kohë gjatë. Pasi me mbajt mend? Natyrisht, për më thash, për mu ka veçanë vidi parushëm. Si vesoni zakonisht vitin e ri? Pari se më gjithë minat, dar zoti dhe tjetë ma mirë, përgullot qashtës politike, edhe popullit të jetonë nësë që ka dëshirë. E që ka pritësni nga viti 2024? Rregullimi i çështjes së statusit Kosovës, njohja ndërkombëtare nga ana e Serbisë dhe vënia pik kësaj çështje bolt vujtën që 100 vjet tani. Inshallah. Edhe një urim për fund. Faleminderit, urime të gjithë popullit shqiptar, gjithë të mirat. Realizofni dëshirat ato si i dojnë vetë.